Ylma Linci, kampioni i botës për ball Aleksandr Stojanovski. Me 5.81 kg. Të gjithë me entuziazëm presin hyrjen në kickboxing në ring. Do të jetë pra një përmbyllje, çfarë ne dëshiroj, sepse janë dy kickboxer të jashtëzakonshëm, të motivuar, sepse edhe njëri dhe tjetëri e kërkon fitoren, e kërkon dëshmin për balë kësaj tifozirje, për balë kësaj atmosferët të shkëllqyshme të kryuar të në shesin 21. Kjo është Ylma Linci. Ylma Linci vjen kampioni i botës, i cili ka qenë i jashtëzakonshëm për gjithë këto vite dhe njëri prej të nominuarve në anketën e Radio Televizion 21 për sportistin e vitit 2003. Agim, kretë pjesht ajo që do të shumë është nivel absolutisht evropian. Stankovski, Macedonasi, është një prej profesionistëve më me renome në Balkan, është kampioni shofisht i Macedonisë, njëri i cili shumë mire të punën e vetë profesionistë në shumë vite, njëri i cili ka përvojë më të madhe në profesionalizm, se sa Ylma Linci. Ylma Linci është vetë maja e kickboxit në nivelin amator, kampioni dyfisht aktual botëror në kampionatën e fundit të zhvilluar në Berlin, njeriu prej cilit Kosova pret shumë dhe njeriu të cilin nëse e lansojmë me sukses në profesionalizm mund të presim që do të shndrohet në yll në nivel global. Kështu që kjo nëse është shfaqja e tij e parë e madhe para opinionit të gjithë sportiv kosovar, yllit para meçit na mbetet të dëshirojmë shumë sukses. Kurse sa për të kontribuar në vetë rejtingun e këtij meçi është Ilver Syla, gjyqtar, ndërkombëtar gjyqtari ka referuar gjysmëfinale dhe finale të kandidatit botëror në Berlin. Dhe kjo që do të shohim është absolutisht nivel evropian sonte. Rundi i parë. Fenomenal! Fenomenal! Nuk është kampion bote këtë njëri. Kjo është jetë është të gjithëm dhe në shumë njërë se publiku i gjërë ka rastin të shumë. Të lumë Ylma Linci. Kjo që e bënë është vetë dhe për kryer e ti. Lërë për gjithë gjerimet që i keni pasur dhe i keni komentuar bashkë. Nuk e kom pa një njeri kaq autoritar, kaq të plot, kaq të përgjithshëm si Ylma Linci. Absolutisht po, dhe ta shohësh live është vjen vërtet shumë e veçantë. Sa për t'ju përkujtuar disa për rregullave, numërimi deri në 8 është mandator, është obligativ. Kur ka knockdown, kemi dy knockdown në rundën e parë, flying kick. Do shkoj Ylma Linci mirë, po mbajtje, shkëlqyeshme në gard. Kjo lumë do të përgjendoj para kohë. Nga kauni tret, do të shojnë, prap do të kërë dumërim, deri në tret, dumërim bandator. Mirë po, Stankovski është së paku një nivel nën Ylma Linci, nëse jo shumë nivele. Dhe gjë e thire në Ylma Linci. Për mundaj meqi. Vërtet një Ylma po shëndrit sonte në kickboxin e Kosovës. Dhe duhet zhjetë në mira që këtë njëri të lansojnë në profesionalizm. Për mundimi meqit me nokaut teknik, runda par, Ylma Linci. Kampioni botëror, edhe njëherë konfirmoj që është një prej më të mirë në botës, vetë maja e kickboxing në nivel amator. Nëse kjo lanzohet në të një shpejt, atër Kosova mund të ketë edhe një sportist të nivelit kulmor botëror. Malici, shpaqje, fenomenali, dhe përfundimi shkëpqyshëm i programit të lumtrave sonte. Qëfar mbili spektakolare në sheshin 21 me luftën e fundit të programit gala të kickboxit në Kënje, për të pare nërë të gjithë po e ndjenë të atmosferë, për të pare nërë po ndohë gjithë dhe edhe njerë për gjithë, për gjithë për të mbronje për të spektakl që adhuruan sportit të Kosovës. Ylma Linci, boksierin me renome